Ndërkohë që Komisioni i Posaçëm ishte mbledhur për të votuar në parim reformën në drejtësi, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Liu uroi që ajo të votohet unanimisht, pasi u shpreh ai do t'i shërbejë popullit shqiptar. Today they will debate and vote in principle. Dua të theksoj rëndësinë e mbledhjes së sotme të Komisionit të Posaçëm të Reformës në Drejtësi. Ata do të diskutojnë dhe votojnë në parim draftin e propozuar nga ekspertët e Komisionit të Venecias. Besojmë se do të jetë votë unanime në favor, që do të demonstrojë unitetin kombëtar që kërkohet nga populli shqiptar. Po e monitorojmë nga afër këtë proces. Ndërsa avokati i popullit Igli Totozani tha se reforma në drejtësi është jetike për të gjithë shqiptarët, janë të shumë qytetarë të shpreh Totozani që i drejtohen pushtetit gjyqësor dhe nuk marrin asnjë zgjidhje për çështjet e tyre. Pa një sistem drejtësie të pavarur, eficient, të drejtë dhe të reformuar rrënjësisht, Shqipëria nuk do të ndërtojë dot një ekonomi konkurrente, një politikë të pastër, një jetë sigurt për qytetarët e saj, për investimet e brendshme dhe të huaja, në fund të fundit një shtet të së drejtës. Deklaratat u bën në raportin vjetor të avokatit të popullit për vitin 2015.